mund të lindi tek to profile, po themi, të cilët janë akuzuar për vrasje, për gabitje, për trafiket e atjera, mund të ndryshoj ky personaliteti, mund të ketë i metamorfos personaliteti tyre? Tani, në fakt, kjo i përket pjesës së psikologjisë kriminale dhe në fakt në studimin e psikologjisë krimit, personat të cilët kryejnë krime kanë arsye dhe rrethana të ndryshme. Dhe një nga këto rrethana ose faktorë që ndikojnë në kryerjen e krimeve në individ të ndryshëm është destruktura e personalitetit që këta individ kanë dhe përfaqësojnë. Çfarë dua të them me këtë është fakti që në të shumtën e rasteve nga studimet e kryera, krimet më të rënda janë kryer nga personalitetet antisocial, pra personazhe të cilët kanë pasur probleme të psikozave, të cilat e bëjnë individin të mos ketë vetdije dhe kontroll mbi vetdijen e vet, mos të ndjejë empati, mos të ketë asnjë lloj ndjeshmërie për të kryer krime. Jo, një njeri i cili një personalitet antisocial i ka vrasjet e përsëritura, sepse në rastin kryesor janë të përsëritura. Bëhen vrasje seriale. Përgjithsisht po. Sepse tek ta nuk ekziston ndërgjegja. Pra, nuk kemi çfarë reflektimi të presim, kanë një tipar kryesor që është mungesa e empatisë e theksuar. Dua të lëviz pak nga skolastik. Kur thua te këta njerëz nuk ekziston ndërgjegja, çfarë do të thotë? Do të thotë që këta persona kanë probleme psikologjike, që ndërgjegja dhe aftësia, sepse ndërgjegja në termat psikologjik dhe filozofik ka të bëjë me aftësinë për të qenë i vetëdijshëm. Do të thotë që nuk është i vetëdijshëm mbi veprimet që ai kryen. Nuk është i vetëdijshëm apo nuk ka brerje, nuk ka vetdije të plot. Jo, nuk ka vetdije të plot. Pra është një personazh i cili në mungesë të thellë të empatisë e shikon si një veprim të zakonshëm. Pra nuk ka aftësinë. Të vret edhe po, të vret dhe i duket shumë normale. Po, mund të pi dhe një kafe, mund të bëj dhe një bisedë normale, mund të shkoj dhe të flej gjumë, sepse i mungon tipari kryesor, pra që është empatia dhe aftësia për të vlerësuar rrethanën dhe për ta njohur atë. Po, kush e shkakton këtë gjë? Psikoza. Pra po flasim për personalitetin antisocial. Dhe ajo që ju thash pak më parë, ishte ka disa faktorë që ndikojnë në një individ për të bërë një kriminal, pra për të bërë një vrasës. Në rastin e personalitetit antisocial, kemi faktorin kryesor ndikues që është psikoza.